Pra ta afrontojmë këtë proces, është procesi për zgjedhjen e presidentit të Republikës, gjithmonë presidentit të shqiptarëve. Arsyetimi është fare i thjeshtë. Kjo majorancë nuk e ka legitimitetin për të zgjedhur presidentin për gjitha arsyet që tashmë janë thënë, jo vetëm si pretendimet tona, por edhe si dokumentim i raporteve ndërkombëtare, po për më tepër edhe si një arsye për dhënë një president neutral mbi palët, që sipërket asnjë palë që të zgjidhet në mënyrë gjithëpërfshirëse dhe transparente. Qëndrimi ynë është i qartë. Ne kemi bërë një deklaratë të quar tashmë edhe zyrtarisht majorancës, po edhe grupeve tjera parlamentare, me një logjikë fare thjesht. Nëse do duhet të zgjidhë presidentin e shqiptarëve, e të gjithë shqiptarëve, do duhet të jetë proces konsensual. E një proces konsensual s'mund të jetë i një pale vetëm. Ne kemi bërë pjesën tonë. Që të jetë një proces i besueshëm, pra jo një proces fars, ka sens, ka kuptim që presidenti i Republikës të zgjidhet në 3 raundet e para. E dini fare mirë që në 3 raundet e para duhen më së paku 84 vota dhe shifra 84 vota do të thotë pikërisht të zgjidhet me një konsensus sa më të gjerë brenda parlamentit. Në raundin e dytë do dërgojmë një emër? Këtë kemi bërë. Këtë do t'ua them, këtë kemi bërë ne prej disa ditësh. Për qenë sinqer, kemi qenë në pritje të qëndrimit që majoranca do duhet të mbante ndaj propozimit tonë. Propozimi është fare i thjeshtë. Propozim sipas të cilit të zgjidhet në 3 raundet e para, ku do duan jo më pak se 84 vota, ku propozimi të jetë yni për gjithë arsyet që kemi thënë, për të qenë një proces jo fars, një proces që nuk i hedh hi sy shqiptarëve. Jemi në pritje në fakt lidhur me pyetjen që më bën. Jemi në pritje të qëndrimit, do ta them. Të ajë përgjigjen të të jap. E kuptova, ta them këtë. Pra, propozimi të jetë yni, të jetë i opozitës, për shumë arsye. Arsyet e para janë mungesa e legitimitetit të majorancës, gjë e parë. Së dyti, nuk do duhet kurrësi për mendimin tonë që të jetë presidenti i Republikës të zgjidhet në raundin e 4 dhe të 5, dhe dini, raundi 4 dhe i 5, të zgjidhet me 71 vota, dhe 71 vota, këta i kanë vjedhur, së paku, si pas gjitha raporteve ose BO dirita për Departamentit Amerikan të Shtetit. Dhe kemi kërkuar në mënyrë të logjishme që propozimin të kemi në papërjashtuar, Ambrozia Vrata që në thëtë, papërjashtuar dhe pjesëmarrjen e palëve të tjera. Po ne pretendojmë që ta kemi propozimin tonë. Gjithsesi, ky proces i propozuar nga ne, jo nga unë, nga ne si grup parlamentar, është i hapur për diskutime, për të pasuruar, për të shtuar, gjithmonë me sensin që një proces i sinqert, gjithëpërfshirës, transparent mbi të gjitha, besojmë ne do të çojë në një produkt i cili do të jetë i gjithpranuar. Presidenti i Republikës duhet të jetë i gjithpranuar që në momentin e parë. Më pas, legitimiteti i tij qëndron pikërisht se sa karakter politik të fort do të ketë për të qëndruar gjitha shantazheve, joshjeve, sfidave politike që do të ketë. Po të paktën në momentin e parë do duhet të jetë një proces i tillë. Zoti Ali Meri, majoranca e shprehur jo, se opozita mund të sjellë emra. Jo, pse nuk vini të bërë ja, tani? Ja, to shpjegoj e kuptova. Pyetjes tuaj kemi emër, pyetjes tuaj kemi emër. Jo. E dini pse? Sepse nuk do duhet të jetë një proces i tillë. Kam një emër, më jep një emër. E më kujtohet ajo shpreha. Nuk jemi ne për një proces të tillë. Më jep një arush fotograf të t'jap një qenë me lesh. Se kjo do t'ishte turpi i parlamentit. Po atëherë kujtohet jo, që të zgjedhë në 3 raunde, kemi, kështu që do duhet popra, që të keni një emër. Jo, kemi një sër kriteresh, dhe i dini fare me cilat e kriteret. Dekriminalizimi, antikomunizmi, i pashandazhueshëm nga korrupsioni, të ketë treguar në të shkuarën që ka ditur të qëndroj sfidave politike, po ka qenë një kriter i cili është i hapur për të diskutuar e pjesat këtë qenë apo jo për 5 vitet e fundit aktiv në politikë, është e hapur, nuk është e mbyllur, absolutisht që jo. Kështu që këto kritere, zbashku me ato proces, besojmë ne që është një qasje e ndershme, jo ne presim përgjigje. A nuk kishët mundësi të bisedonit sot me zotin Balan, pas ishte një aktivitet të përbashkët, dhe kishët mundësi të kuptova. Atëherë, një nga kërkesat që unë e kam thënë, besoj edhe është në bashkëndarë edhe nga të gjithë kolegët e mi, mos prisni nga unë dhe nga kolegët e mi që të bëhet një proces i dhomave të erta. Proceset e dhomave të erta janë pazare,
presidenti i Republikës si fjalë, si koncept, me koncepti pazar, janë dy gjëra të cilat nuk duhet të shkojnë me njëra tjetrën. Nuk kemi për këtë. Në publik, në sy të publikut, me kartat hapura, sepse thash, jo president Pallati, president Shqiptarës. Faleminderit.